Temperaturat e oqeaneve arritën një rekord të lartë në muajin shkurt, me temperaturën mesatare globale të sipërfaqes që arriti në 21.06 gradë Celsius, sipas të dhënave të shërbimit të ndryshimeve klimatike të Bashkimit Evropian Copernicus. Temperatura mesatare në muajin shkurt e kaloi rekordin e mëparshëm prej 20.98 gradë Celsius, të vendosur në gusht të 2023-shit. Rekordi shqetësues u shënua gjatë atij që ishte gjithashtu shkurti më i nxehtë i regjistruar, duke konfirmuar muajin në 9 radhazi me një moment historik të tillë për muajin përkatës. Më herët gjatë javës shkencëtarët paralajmëruan se një ngjarje katërt globale e zbardhjes masive të koraleve ka të ngjarë të shpaloset në hemisferën jugore dhe se mund të jetë më e keqja në historinë e planetit. Koralet zbardhen nën stresin e nxehtësisë duke nxjerr jashtë algat shumë gjyrshe dhe të dobishme që jetojnë në indet e tyre, duke lënë pas një skelet të zbetë që është i prekshëm nga uria dhe sëmundjet. Kjo mund të çojë në kolapsin e ekosistemeve të brishta të shkëmbinjve në New York me vijat bregdetare të mbetura të mbrojtura nga erozioni, stuhit dhe peshkimi, një model klimatik i El Niño i krijuar nga ujërat sipërfaqësore më të ngrohta se zakonisht në paqësorin lindor, së bashku me ndryshimet klimatike të shkaktuara nga njeriu, po nxit nxehtësinë shtesë.